Një grup vrasësish I përbër kryesisht nga ish ushtar kolumbian që ndron pas ekzekutimit të presidentit të Haitit, Jovenel Moïse, më herët gjatë javës. Siç bëri të ditur policia, pjesë e grupit ishin 26 kolumbian dhe 2 amerikanë me origjinë nga Haiti. 8 nga të dyshuarit janë ende në arrati, ndërsa 17 janë vënë në pranga. Të tjerët u vranë gjatë një përleshje të armatosur me policinë në kryeqytetin Port-au-Prince. Të huaj erdhën në vendin ton për të vrarë presidentin. Do të forsojmë hetimet dhe teknikat e kërkimit për të kapur 8 mercenarët në arrati. Në orët e para të së mërkurës, një grup agresorësh mësyn banesën e presidentit duke e qëlluar me 12 plumba dhe duke e plagosur rënd bashkëshorten e tij e cila është dërguar për trajtim në SBA. Ndërsa motivi I krimit që shokoi botën mbetet I paqartë, kryeministri në detyrë Claude Joseph beson se presidenti mund të jetë vrarë pasi po lufton të oligarkët në vend. Ngjarja intensifikoi edhe më tej trazira civile në shtetin më të varfër të dy Amerikave, I cili nuk gjen qetësi prej dekadash. Gjendja e jashtëzakonshme mbetet në fuqi ndërsa nuk është e qartë kush e drejton vendin. Sipas kushtetutës kreu I gjykatës supreme duhet të zëvendësoj presidentin, por ai ka vdekur së fundmi nga COVID-19. Gjithashtu dy persona pretendojnë se janë kryeministër, si ai në detyrë Claude Joseph, ashtu edhe Ariel Henry, I cili ishte emëruar nga Moïse pak para vdekjes së tij.